Mi strate financave të vendeve më të zhvilluara të G20-s kërkojnë që Eurozona të kontribuojë me më shumë para në fondin e shpëtimit e euros, përpara se të kërkojnë ndihmë nga pjesa tjetër e botës. Në një samit dytëtor të zhvilluar në Meksiku, merrte pjesë edhe shefja e FMN-s Christine Lagarde, u theksua se është thelbësore që të sigurohen të tjera burime për FMN-n, që të ndihmojë Eurozonën për të kaluar krizën e borxheve. Liderët e Eurozonës ngritën një fond ndihme prej 500 miliard eurosh. Kancelari britanik George Osborne deklaroi se së pari duhet të shohin parat nga vendet e Eurozonës, deri atëherë nuk do të ketë para shtesë për FMN-n nga Britania apo dikush tjetër, tha ai. Sipas komisionerit për çështjet ekonomike dhe monetare Olli Rehn, parandalimi i situatave është më i mirë se korrigjimi. Vendet e G20-s dhe krerët e bankave qendrore po e kushtozojnë dhënien e parave shtesë për FMN-n, duke kërkuar fillimisht rritjen e fondeve të mekanizmit të stabilizimit financiar për të lehtësuar shqetësimet për krizën e borxheve në Eurozonë. Ministrat e financave të G20-s shtuan presionin ndaj Gjermanisë në mënyrë që të rris fondin e shpëtimit përpara se ta bëjë këtë gjë vendet e tjera që nuk janë pjesë e saj. Sipas disa zyrtarëve europian, fondi mund të rritet në 750 miliard euro. Sekretari amerikan i Thesarit, Timothy Geithner, tha se kërkohet më shumë qartësi për planet europiane. Ministrat e financave të G20-s paralajmëruan gjithashtu se rreziku i rritjes ekonomike globale mbetet i lartë për shkak të përparimit të ulët në disa ekonomi.